Ejo, për shëndetit djem, unë jem Gjemalja dhe se di mi këthy në një video tjetër në kanalin ton, pro me një vlog, që që keni po edhe keni lëzu pri titullit, sët jena këthy me një video tjetër, pro me një vlog ma sakt, mas një një muje dishka ku s'kum bol vloga, pro s'kum posu vloga në kanal të emi, sët një vlog special nuk është, amë është një video që keni po pi titullit, pushimet dimërore që e ku jom lëqupi mësimit sot dhe premte është 18 vjetorit 2020 edhe jom lëqupi shkollet që para se me fillu kësa video edhe me vazhdu me sene tjera do shta mi thunë mësar një like dhe subscribe prek një zilin edhe sot që kini pop do me thunë është një vlog për pushimet dimërore. Okej, nuk është nëjë sen speciali vlog amo do shta me bu një vlog që të një sonte edhe nesër besoj pak ko me bu edhe me kryu kështu që sonte tash edhe pak kom e shku të erioni bashkë me se jidin kështu që besoj që kom e gjeru edhe rrugës të shku më stupi ma shumë kost për du me zgot ma shumë ju veç mësari me bo like subscribe prek një zilin komentoni poshtë nëse doni me vazhdu me vloga tjerë edhe besoj që kam e post vloga për vitin e ri shumë edhe gjithi tjetër së përdi që ami i thonë që kjo veç që ka shku perfekt du me thonë nështë për kanalin tem së përdi tjetër që ami i thonë djem vazhdojna pas pak edhe dhe mësarni me bo like edhe subscribe mës doni me njerë për vlogit se me njerë të ju fillon. Peace. Okej, hello back, djem hu Gjema Gips. Gjema Gips, Eidi Gips, Erioni Gips, Aniki Gips. Erjana. Ja, unë ja. Sa, në brapë se pas nga vesh. Jo, më mira. Edhe jena këthu ju që thash jena të Erioni këty e kena bu një video Omegle. Edhe kena fol me sërpi, kena tranu këti, i kena që më pesh. E tash, do me thonë, po bom gati me hec ka shpia. Unë e ku me gjiru e më nesër. Se, ndo këtë pak ku me gjiru. Edhe që shumë sëpëdite të që me thonë. Me se i din rrugës tash gjerojmë, të shku. E në ty blenë të senë, shakina hungrë, shakina pi, shakina ljurë. Jësëve, zënë përmeni ato veç. Kështë që shimi më pes tjera, djemë së përdi, jena këtu të shpia rionit. Për të vajti shka, subscribe a bikat! Qa jo, mira, nese, supona nervës se qari. Shimi edhe e keni pisat në pjesë tjera pisë. Hello! Okej, jena këtë djemë, tash, mëse jiti. Ola nëne di shka, jena këtu këshku shpi, që shu të rëgohë të të rionit tash. Edhe, faf tofti jo, veç une jok në qilë. Po na, dati, ishin qak shqiptari, snarëthim heq. E kena bu një super video, nështë da keni post tonin të babikat, o mikëll, keni me po shumë free coming soon. Kështu që, nësë për ditit e qami i thonë. Gjarë u më këti. Kështu, nësë për ditit e qami i thonë që të vla këmë mënu me editu diqyshë. Diqyshë, këmë mënu me bo diqyshë. Se adobe po ka pak audio track. Ka njerë të do video gaming, të qky vlog isho la sum qatë si probleme se do të me dhimat, ne? Edhe gjigji, une nesër kom e gjeru, nesër e shtu me është 19 uri të vjen zet. Edhe nesër kom e gjeru gjatë ditës, edhe di kure krym. Kure shë që po del bol, se une gjdo pjesë që e gjiroj tash e qesë në kompjuter, nesër e editoj në shta, ja njësë e editoj gjithë pjesë. Pjesën një në tronë e kom editu, e kom gati, du më thonë. E, po këshirë me dojnë një vlog i furtë, që kësë ditit e që amin thonë. Shemi nesër mëngjes, kur që nga pi gjumbi. Kështë që, kësë ditit e që amin thonë, notër mirë kejtë. Peace! Peace! Okej, djem, mirë se vini me një pjesë tjetër vlogit, pro tash është dita e nesër me, ku? Jena du me thonë në jëmë shpim fakt, jëmë tu hit ash live pak në Twitch, së të shte shtune që kom gjithë zakon, shtu që mërë më njësi ki për kejtë apet, dje kom gjiru sa kom mujt edhe sët, edhe du me thonë, i kena bo do pjesë, një, dy, tre pjesë, dje i kem gjiru po, edhe sot kom e gjiru edhe ma vonë, do me thonë, kështu që tashim të i pak live Fortnite, si gjithë që hi gjithë të weekend gjithë të ditë ose, edhe do me thonë, po lu i pak që shtu e kom gjithë, do me thonë ditë, ndja, është dita e pare pushimit fakt, pushimin dimror, pisodja ka e ndisë, pishtunës,
edhe ka me vazhdu një 4 javë, ku kena me thuj me lojba. Ma vun ku me dal me reunion, do me thonë si gjithë që e kena gjithë dit, edhe besoj që nështë ta e bëj edhe një piesë, sot të kome shumë nështë ta mi ble dhe petarda senet për rritin e ri kje që ajon, nëse i ble kom i bo si unboxing do me thonë, kërë që i shola i blejmë, që të ditë, nëse se blej sot nesër, ama kismet, nëse i blej sot, ja u tregoj, nëse jo se e kom plan sot mas dite dikur me shku mi blej, nabi, nëse ka ndoll, ishola, nëse ka ndoll, i blej, kështë që s'ka lidhe, kështë që s'tjeder s'më ditë të të që mi thonë, shimi na me erjunin, është la kur dolim, edhe, ose pjesë tjera, na i pjesë tjetër, se di, po, ma shumë që kur dan me erjunin, si tjetër s'më ditë që mi thonë, like dhe subscribe, prek në zilen, shimi pas pak, ose, ma vonë, për mu më shumë ma vonë, po për ju jo me njëherë, peace. Po vlog. Hello, Djam. And subscribe, Babika. Ja, yeah, just link in description, ok. E na këthuj Djam, tash, të bliki black. Ja, dhe jena me Erjoni, të nëndonjë. Erjoni që ishë përshirë, po do me reklamu di shka. Ama, se di, aja keni dalu, trenir ka të reja, i ka ble, lesë su për u li ka merë por se pa lidhje. A? Jena këtu po bom por. Nësë si kena sponsora, që në laj. Pa dhe, jena të ne, i kupo. A, di shumë e ku e gjej motivimi me vo YouTube. Si ta shë telefonin ta. Just do it. Ta shka e ka thujt. Edhe djem, jena mblek që tu kena dojt që ju thash ma herët. Jo, jo, mirë, jo, mirë, jo, valla, mirë, mirë, o, mirë. Areve. Mirë është gjithë në dubi. Adenin, këtë ju të shkajnit për sërenit. Adenin, të bliki plek. Ja u qesim na. Ja u qesim na, ata. Yes, ka kazan. Na, ja u kena qit njërë, të shutu. Ale, nështë edhe në lokacion në nërta kohë. Që, ka zoja pak rukën. Gërë të rëgova më herët, edhe njerë pjallë të rëgëj. Qëtu e ke një Erjolin ma shumë rejnë Erjolin se kejtë, da? Qysh? Erjolin ma shumë se kejtë na. Kon, black. Qysh ka thonë mirësat i kthej qëtu, kthej qëtu. Edhe ljuga di ka plastika. Edhe që ma vonë këna me shkuet ka galeria, këna me gjeru. Po, po, qërajna. E zhojna naj... Muna me e lip naj kujna snopin. Snopin. Faj, ja. Këtu shqiptar, aga këtu qipojnë boks, ha. Të rrejnë që ati. E kështë që... Shumë kofët i mirë. Shumë të e përfort të jam atë një kejtë. 50 cent i keni. Po, e që kjo e mija, vetë pëse i keni 50 sa. Êshtë kofë jam për vogë, gila du ta fanë për me, valla, po. Ta dhe trupi me kofë me tërgu drejnë. Po, valla, së të sot për një gjithë krytë më ka dhimë shumë. Kofë, që kjo pjesa që të kejtë, si ku më ngërë bukë pak dhe kubili më rafet më ka noj që qërë tash edhe kofë, tash kofë, që kjo kofë e motë të nditë. Po, vazhdojnë me vlog, nga shtu sot kom e kry ma vull dikur, kamramja besoj edhe kur të editoj që vlog, s'kam e pos pun, s'kam najsen me preja najsen. Vlogin mu e jo, që jo vlog i fundit, fundi e fund të turit, para me në vlog i fundit, u kur me kualitet të ti për të fut në telefon të temin, u kur, okej, që rritojt jem, erdhën policia. Po nga lipin neve, po që është mrapa, mrapa, ma mrapa. Edhe... është dollë tepër me kualitet fort, me telefonit e këshyra dhe tepër fort të kishme. Kështu që s'pë ditë të qam i thonë... Zërë në dhërë, se jena me pije. Po. Edhe kështu që me vloga, nëse dëni kam u kun edhe një vlog për vitin e ri, besoj shumë kam u kun vlog i fort, se ta shumë pushime, edhe të babikat për një vjetër, ku... Një vlog të një vlog, ka roga. Dilindja. Vlog, dilindja vlog i del këtë javë, inshallah. Se jetë mesaj për ty. Ty besë kështë razë vida. Ej, dhe qaj thash, si me se jetë. Ty besë i tine e kemi thuj, po aji, sa i nështë ta shë gjubi gjubi, sa i ta notën për rrenë. Mirësot i sun karë. Mirësot i sun karë. Unë në gjema gotë i shdo dhe të dojë. Ani ta qështë të nashko. Ani ta qështë të kanë amësim. Nesë ta qështë, erioni së ndelë, fi nesër. Se i vinë. Djamë të tesis. Pja Austrisë, kështë që për ato s'kanë me mëjtë shumë e dollë.
A mo, kryesoria, na jenë toj. Dal, na, dal, gjej kohë, e lora. Se kishin me nejtë ata 2 muaj. Që gjej, s'pa ditër të që mi thunë, shimi se 4 minuta sa o bo. Pse që të në thunë. Ta pësheli unë, shimi në te galeria. Hallo, hallo. Jena në galeri sa kena hi. Eri unë ti ka zgu që faqet. Unë jam burë i kusim kuqë. Që bi fatë kompjuteri kjo? Që fatë bërë dojë? Unë e këshyri e se kompjuter, unë e jo marakiva bërë. Që veç ka që e pomi në vertikale, u të më pojë. Qërë galeria, kë ka bo... Fak. Oje, jena ku në opi djem, amë si ishtë në dreshë opi, s'ka o petarda. I blejve na i dyqan, unë e gjej. Apo këptan, apo këptan, apo më keq këptan. O, bom. O, mush, lesh. Apo është dujnë? Le. Edian, hai, how are you? Subscribe, avi. Eja, be. Ma be, shimi pas pak, peace. Eja, va. Ok. Që me më lill më internet? Që shkesh, e din. If you know, you know. Oh, no, Qa ki me reklamu ati, edhe reklamu najse? Kuqi. Prit me dalë që njerë, ama mirë, me t'kape edhe t'ipa. Kon me kape? Jo, majmun. Oh, shup keq kupton, shumë më i pist, i flisht, ka goja, ka... Më raft! Ok. Që bi sa fort e kanë leqë, të kjo e pa kohë, në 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 Ça. Oh, fa film. Film de Bruce Lee. Ai mi tu e non di dicianna. Oh. Non è mai. E sei io me. A buona spazia ma mica masalesa. Alla Jam Gaming grazie a Shia Masane. Ja, ja, Shia Masane. Ma le vevi io sopra tu me kshyr. Gjorma ti kështë të nëllë. Du me lënë e ekstazin full mëne. Shoke. Iku ne heci për mas. E, majmun, më të bëdhjeste. Majmun, më të bëdhjeste, majmun. Erioni nuk në qef, djemë. E një me. Kush? Ja, lekit, le, s'po fulli, ma mirë. Le, s'po fulli. Ndë është ta me tomë diçka për ty, me të mirë, apo më tonë. Se një mirë, ama. Mëse, tjera tonë që kena me bërë aty, ato. Ja, ja. Shpa, një surprise, kene për babikave, viti tjetë. A, va. Dë përthonë, 2021 edhe një vjetë, kam. Qa ta ku del këto, Gjosh, jam dhe kjo, dhe. Ka përshkojmë? Hajde me lift që sa jo. Jo, përhet, s'po fulli, s'atë se po, o, po duhet me prit, o, po. O, po duhet me prit. Jo, s'po se po duhet me prit. Ai, kishit ka po shodar, s'atë. Shodar. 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 Ka bu me ki. Iron, ka Iron, ma ma këtë ka sështë. Ka ka për një notë, hiqë e për një. Të bëja për. Ja, ja, ta staturë ka e fort. Shimë, e
ke vlogi mos. Gjetim. Çka ke vlogi? Pe kur na shtu. Çka dal? Po ç. Nuk na kusha. Jo, jo. Veç e kishim i pisa. Subscribe pa bil ka linkin e keni description. Peace. Like, subscribe.